Animă-i Kosovo, oh, mai bucuroșe. Și-a mai șfar ude, o, zăt. Veșe la șpejt bol. Cu, cu 120 kështu jet, kur e këqyra, um te-i kaloj thuthë, më thash më sonol. Cuk, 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 qëfar vani, o, vo, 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 qore, nuk kom po unol këtu. A, këtu kena me lut një lujt furt. Pa, tjetë, këtu kena më unol. Hajtë dhe për hajkull, ta shtrujmë një shatë, mirë. A, që më qëfar vani. O, zot, qu, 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 ta shtrujmë një të mirë, Niki. A, pa, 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 pa. Vani perfect. Niki, me reshohin, palue, une pe qes tre konshin. Se janë do regula këtu që duhet mi përfil. Janë do regula këtu. Mere të qato. Okej, okay. Kështu tash. Duhet me bu një farmotje që tu vendosit ti. Më mëjt një zët. Qëtu. Kjeme shtrabre një luj, kësë me, prej zotit. Paj. Miro. A e shtruj, do? Hajde, bravo. Sot ti e i pori. Ti e një zlujen, unë e të njeki. Derin në kufi. Qa ty da? Unë e përshkoj me të poren dy qëtjo. A po neki, që fa shpejtësie? Po shani atë janë bre. 120 unë e kesh të shku. Tuf, kërë orë një unë e thash, mësë jam të shku më rota. Shumë bre shpejtë për grojnë. I kësha lutë bre, si do mos gurbet zi. Aman bre, mos ka shpet. Keni bre kujdese. Atje, në luft ku është të ju bo, janë të ju vro për çdo dit. A me morë përqindjen me kukë baron banorit, ma shumë janë të ju mytë, që si sane se atë. Gjëna. Shkujmë a gjëna. Ke lutë, a va, va, va. Unë e do më forcu, tu o patë mi drejtu i shtash drejtane. Mirë po pja që jeli rrugën edhe që. Shkujmë. Ev ne ki po vend mirë këna gjithë, bra! Ba, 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 ba. Por ka përparu puna, po të sa në halosën të kurdinu. Shkujmë. E ki që të një para pregaditje për sulm. Reguloj ushtrin, reguloj oficerat, se me koli zomat. Ti e detash. Okej. Okay. Evne ki. Mirë, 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 ja, e ke mbrojt mirë, e kuptove. Shkoj edhe une qëtu qëta fillimisht. Dhep. Edhe një, okej, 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 okej. Qe që tu, edhe pregatit u qëtash për oktin më të dhimshëm, matë më të bo. Po jo qëtash. A thua, a do të përceptojme, ndo një herë, si shoqeri këta, për kufizima, për dashurina? Dashuria është liri, humor dhe aventurë. Kam frikë se çokolata nuk shkon me djallë. A svera kuqe me rason. A vezvesja se po na rrok sy një keq. Kur s'ko me na ohjek qysh pesho. Kush po mund, qysh po mund. Paj, kur ta këshysh njeri për njerin ka nevoj bre. Shumë zet.